Na kemi me vazhdu me punimet e seancës. Si sot, si nesër, si mazdite, kur dhe që diskutohet çështja trusit, në rregull na jemi, aja një çështje që është në procedurë, tashmë nuk mundim me ikë. A votoni në fund, a si votoni, është çështje tjetër. Po ne po kërkojmë që sot kjo seancë të ndërpritet, të ftohen palët në dialog, ftohen organizatat përfaqësuese të organizatave të veteranëve të luftës. Ju kemi thonë vetëheshme që ne hiç po involvohemi në debat. Vetë bëne, mos t'i shtim në mes veteran, sepse në fund ditës janë votu gjitha partive. Tash është mjerim edhe për një shoqëni, që gjysa shoqënisë, më shumë se gjysa shoqënisë, beson që kryeministrin e kanë veteranë të rrajshëm. Nuk është diçka që, a është çështje besimi tim apo s'a, po është e dëmshme për një shoqëni tillë. Është e dëmshme edhe për Kosovën. A ka nevojë për pastrim, a ka nevojë për rishikim? Po, bëne, që një vjetë e gjysi e kryeministër, pse se ke bo asë një hapë? Pse se ke nisë një udhëzim administrativ, një listë, një diçka mi pastru listat? Pse se ke ne denoncu dikën që është i rrejshëm për me quë para drejtësisë? Prandaj, unë mendoj që edhe ajo është i debat shumë i rëndësishëm. Po sot, më ledhuni, thirrni përfaqësues të organizatave veteranëve të luftës, përfaqësues e njerëzve që kanë kontribuar më shumë për këtë liri. Mos i injoroni dhe mos i përbuzni kaq shumë. Nuk e meritojnë me konë në mes në një betejë politike të tillë veteranët e ushtrisë shërbimtare të Kosovës. Faleminderit.